Definitivisht do thot Kosova ka bë hapa postime këtë drejtim, mi po lidhjet mes komitetit biznesit Kosovar dhe Serbis janë aq të thukta sa që është pa mundur të medot një gjatë të tilë, këtë e kam provu, do thot në të kaluan kër kemi marë masat reciprocitetin dhe Serbis dhe në zyre të këne nuk kanë arë kur biznesmen nga Serbia, kërsnimet dhe presionet më të mdaj kemi pas nga bizneset vendore, pse sot do thot interesi për të bashkëpunuar me Serbi është aq i madh sa që i te kalon, do thot gjitha për masa tjera dhe kur krej sa i shtohet fakti që në Kosovë ka zero patriotizm ose nacionalizm ekonomik, lijm pyetja si mund të ketë reciprocitet. Dhe vetë fakti që Serbia ka një qasje agresive për të vërshuar tregun e Kosovës, është pa mund, do thot, në këtë drejtim të punohet, edhepse ekonomikisht çdo ditë më tepër duke u forcuar. Ta analizojmë vetëm një dimension të procesit privatizimit.